Organizata e ushqimit dhe bujqësisë në Kombet e Bashkuara tregon se kostot për prodhimin bujqësor në Shqipëri zënë vendin e parë në rajon. Çfarë mund ta thuash më shumë për këtë, Sara? Po ajo që mund të them, Loneta, është se autoriteti i konkurencës në Republikën e Shqipërisë së fundmi ka vënë nën hetim paraprak dy sektor, përkatësisht atë të tregut të importit dëshitjes me shumicë të plerave kimike dhe inputeve buqësore. Kjo pasi në mënyrë të koordinuar përgjatë vitit 2019, këto dy sektor kanë fiksuar çmimet duke i lënë ato në nivele shumë të larta. Gjithashtu edhe fermerët në zonat prodhuese të vendit në 4 vitet e fundit kanë shprehur shqetësime lidhur me këto dy sektor për rritjen e shpejtë të çmimeve kryesisht në plerat kimike. Ndërkohë, të dhënat që paraqiten në databazën statistikore të organizatës së ushqimit dhe bujqësisë në Kombet e Bashkuara, përkatësisht FAO, tregojnë se Shqipëria në vitin 2019 kishte së paku një kosto prej 38% më të lartë se mesatarja e rajoneve të tjera në Ballkan dhe në Europë për prodhimin e 1 tonë gruri. Ndërkohë, nëse shohim edhe në këtë grafik, kemi të paraqitur edhe kostot e prodhimit të pikërisht 1 tonë grur në vitin 2019, ku duket se në Shqipëri kemi edhe nivelin më të lartë, ku 1 tonë gruri ka vlerën e 286 dollar krahasuar me disa vende të tjera të rajonit, ku për shembull Maqedonia e Veriut për të njëjtën vlerë të grurit, pra 1 tonë ka koston 201, ndërkohë Bosnia e Hercegovina dhe Serbia qëndrojnë në vendin e fundit, pra kanë një kosto të shumë të ulët. Ndërkohë theksojmë se buqësia është edhe sektori më i madh i ekonomisë në Shqipëri, që zë rreth 19% të kontributit në prodhimin e brendshëm bruto, dhe por vazhdon të vuaj nga primitismi, coptimi i lartë i tokës, kostot e larta të inputeve dhe mungesa e mbështetjes nga qeveria. Pra këto janë dhe problemet e këtyre sektorve, pra sektorit të buqësisë.